Salamu alaikum wa rahmatullahi wa berkatuhu Pacea dhe mëshira e Allahut qofshin me ju Dikush më dërgoj një video të publikuar para pak ditësh ku një i ashtu quajtur doktor, imam, hox, dietar flet kunder Gjematit musliman Medianat më njur që vet me fjalet e ti përvoj ignoransen e ti të thellë jo vetëm ndaj Gjematit por edhe ndaj Fes Islamet Hoxha tha se ne, pra gjemati musliman Ahmedia, nuk qenë kemi musliman. Dhe nuk të lejua ka që të falesh në gjamit tona. Jo vetëm Hoxha, por edhe pyet si bën një pyet jetë pa drejt mbi bazën e se cilës Hoxha e, më pas e zhvillon përgjigjen në mënyrën e vetë. Gjemati musliman Ahmedia i ka të bëtuar atë gjitha bindjet e ti fetare, jo vetëm në faqen e tij ndërkombëtare, por edhe në në Shqip, në në faqen e zyrtare të Xhamatit Muslimanë në të Shqipërisë. Ne besojmë se nuk ka Zot tjetër përveç Allahut të Madhërisëm dhe se udhëheqësi i Yn, Hazrat Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, është i dërguari i Tij dhe vula e krejt profetëve. Kurani është libri i fundit qiellor, të cilit nuk do të ndryshojë më as edhe një pikë vetme. Xhamati Muslimanë në Mediatë beson njësoj si të gjithë muslimanët të tjerë në pes shtyullat e islamit dhe në gjasht shtyullat e besimit. Hoxha me deklaratën e ti nëziti vetëm përqarje dhe uretje fetare, kurse kurani i shend të cilin ne besojmë si liber, librin ton të shend që ndjekim e a i thot qartë, Kur dikush ju përshëndet me selam, mos i thoni nuk je musliman, nuk je besimtar. Ajeti i Kurani të po ju citoj. O ju që besuat, kur të udhëtoni në rrugën e Allahut, sigurohuni dhe ai që ju dërgon selam, mos i thoni nuk je besimtar. Kërkoni pasurin e jetës kësaj bote, atëherë tek Allahu ka plot bekime. Kështu ishit ju më parë. Pastaj Allahu ju ka bërë mirësi, prandaj sigurohuni. Sigurisht Allahu është i mirë informuar për atë që bëni. Kurse pejgamberi alayhis salam Pra, Hazret Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam ka thënë, ai që falet si ne, kiblën ton e merr si kiblën e vet dhe ha mishin që therrim ne, është musliman dhe është në përgjegjësinë e Allahut dhe të dërguarit të tij. Prandaj, thot profeti, mos mashtronin në lidhje me përgjegjësinë e Allahut. Hoxha thot pa pikturpi, ligji i gjematit musliman Ahmedia që ndryshe. kanë dryshe. Ma dje thotë se që si ajë ligji i paganve. Gënjen dhe vetëm gënjen. Kër në një akuz kash të rënd, kundrejt tjetrit, të pakten, të jep në një referencë. Ata që e njohin gjematin musliman Ahmedia pasi ta dëgjojnë hoxën, vetëm se do të binden edhe më shumë në vërtëtsin e gjematit dhe në faktin se hoxëa vetëm ka gënjën Përsa u përket Dhjusve, të gjusëve, shikusëve të ndëruar, duha të them vetëm porosin e profetit më sëllë Allahu a.s. Al në të cilën, a i thot, që njëri u të provoj vetën si gënjështar, mi afton të përhap gjdo gjë që të gjon. Andaj, të ndëruar miqë, mos i besoni në verbërisht fjallëve të, të dikujt, që thot pas një referens, pas një përgjithsi. Tani dhe të kësehem shkurtimisht edhe disa pikave që hoxha ka cekur. Thot, në momentin kur beson se dikush pas pejgamberit a.s. ka profet tjetër, aty mbaron historia dhe në momentin kur beson që ka zbritur diqka pas kuranit, a, a i ka dal nga feja islame. Këtu, kjo pikrish është pika kyqe që duhet diskutuar. Si që thash, gjemati musliman Ahmedia, beson në Kur'anin e shenjt. ë Jemaati muslimanë dhe vazhdimisht u thot se akuza që ju pra hoxhallarve po jepni kundër xhamatit vetë besoni. Kur pyetës një hoxhën se kush është profeti i fundit, natyrisht ai thot se është profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, por nikosisht ai është duke pritur Hazreti Isa ibn Ali sallallahu alaihi wasallam dhe thot që ai nuk ka vdekur dhe ai është i gjallë që prej 2000 vitesh dhe do të zbresë i gjallë fizikisht prej qiellit si profet. Atëherë kush u bë profeti i fundit në tokë për muslimanët? Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam apo Hazreti Isa alayhi salam? Logjikisht Isa alayhi salam apo jo? Jo vetëm kaç. Hoxha ju thotë se do të vi edhe Imam Mehdi. Pyeteni se kush do ta caktojë Imam Mehdiun. Nuk po flasim për në një lider politik. Po flasim për udhëheqësin e të gjithë muslimanëve të botës, që do të jetë i udhëzuar nga Zoti. E prandaj ai do të quhet Imam Mehdi. Pra, udhëheqsi i udhëzuar. Kështu i ka quajtur Kurani i Shenjtë profetët e mëparshëm në një ajet. Thot për profetët, i bëm imam që udhëzonin me urdhrin tonë dhe atyre u shpallëm të bënin mirësi, të falin namazin dhe të jepnin zakatin. Ata na adhuronin ne, i tillë do të jetë edhe Imam Mehdi. Tani kush do ta caktojë atë? Zoti, kush tjetër? Atëherë, çfarë u quajt ai i dërguar, profet, çfarë tjetër? Pra, a besoni, nga njëra anë pohojnë se profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam është profeti fundit, dhe nga ana tjetër janë në pritje të dy profetëve, një të vjetër e një të ri. Nga njëra anë, thonë se kush beson se ka profet pas pejgamberit ka dal nga feja islame, dhe nga nga tjetër, fejt besojnë se muslimanve do të duhen dy profet të tjerë pas pejgamberit e le islam. Një i vjetër, një i ri. E dini si përgjigjeni ata kësa e kontradikte? Thonë se jo jo, ata do të vinë, por nuk do të jenë si profet. Tanë i maqinoni, një njëri vjen prej qeldit duke unë bështetur, të, dy engjëj, si nuk qenë ka profet. Dhe një njëri tjetër që Zotit të quaj të udhëzuar, dhe a i do tjetë udhëzues për krejtë muslimanet e botës. Deri një atë shkallë që a i cili nuk të ta besoj atë, nuk të të quajtë më musliman, si nuk mund tjetë profet e. Motra Lezer, shend, dhe vlezër, ledzoni kuranin e shenjët dhe fjalet e profetit më në sëra da, dhe logikoni vetë, mos i besoni tërsisht vetëm hojgjës. Tani pyetja është se çfarë beson xhamati musliman Ahmedia. Siç u thash, në faqen ton mund të gjeni në mënyrë të detajuar se çfarë beson xhamati musliman Ahmedia, por këtu dua të tregoj shkurtimisht. Xhamati musliman Ahmedia beson se Hazrat Isa alayhis salam ishte një profet si të gjithë profetët e tjerë dhe ka ndruar jetë siç ka ndruar jetë të gjithë profetët e mëparshëm. Dhe këtë e vërteton Kurani. Në faqen ton kemi argumente nga Kurani i shenjtë dhe nga hadithet për këtë temë. Lexojeni dhe kërkoni përgjigje. Ka qe thjesht, është kjo. Nuk do të zgjatësha shumë në këtë video. Megjithatë, ju kujtoj vetëm një ajet i cili mbledh në vetvete edhe Kur'anin, ëh, edhe konsensusin e muslimanëve për shkak të një ngjarje jo konsensuese, konsensusi në atyre muslimanëve, siç thotë hoxha, edhe sektet e ekstreme, nga sunitët edhe shiitët thonë për xhamatin se që kemi pa fe. Këto sekte janë kaq shumë kundër njëri tjetrit, saqë shikoni gjendjen e disa prej vendeve islamike ku po vrasin njëri tjetrin në emër të Islamit. Pra unë po flas për konsensusin e sahabëve kurse konsensusin e muslimanëve të tillë le ta gëzoj hoxha un po flas për konsensusin e sahabëve të profetit më, më sallallahu alaihi wasallam. Çfarë ndodhi? Zoti thot në Kur'an në një ajet që gjendet në surën Ali Imran, dhe Muhamedi është vetëm i dërguar. Të dërguarit para ti kanë kaluar. Pra nëse ai vdes ose vritet, a do të u ktheheni gjurmëve tuaja dhe ai që u kthehet gjurmëve të veta, askush nuk aspak nuk e dëmton dot Allahun. Allahu me siguri do të i shpëblej mirënjohësit. Në arabisht kur thuhet khala fulan pra kaloi filani eh, pa dhënë ndonjë shpjegim do të thot vetëm vdekje. Edhe fjalori e vërteton këtë. Dhe Zoti edhe e ka sqaruar se kanë kaluar në dy forma, eh, ose kanë vdekur në mënyrë të natyrshme ose u vranë dhe ranë dëshmorë. Tani ditën kur ndroi jet profeti Muhammed sallallahu alejhi wasallam, gjithë sahabët umlodhën. Hazreti Abu Bekri nuk çe në Medinë Hazreti Omeri dhe disa sahabë të tjerë donën jashtë kontrollit. Hazreti Omeri tha, kush thot se profeti ka vdekur, unë do t'i apres kokën. Hazreti Abu Bekri kur kthye e pa situatën, ai para sahabëve lexoi pikrisht këtë ajet. Çfarë provoi ai? Pikrisht faktin që profeti sallallahu alajhi wasallam ishte si profetët e mëparshëm dhe i duhet të vdiste siç kanë vdekur profetët e mëparshëm. Tani askush as Hazret Omeri e as në një sahab tjetër, nuk e korigjoj Hazret Ebu Bekri në duke thënë, jo jo e ke gabim, Hazret Isai është i gjallë akoma, andaj dhe profeti jën nuk ka vdekur. Pra konsensusi i të gjithë sahabëve, pa e vërrosur profetin akoma, ishte pikrisht në bifaktin se profeti sallallahu alai sallam dhe të gjithë profetet më përpara, kanë ndruar jetë. aq më te për Hazret Isai alai sallatu sallam, i cili ishte i pari profet në rendë për para profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Ka plot argumente të tjera, të cilat, si që thash, mund t'i lexoni në faqen ton alislam.al. Pra, ideja është, nëse besoni se Hazrat Isa alayhis salam është i gjallë akoma, do t'ju duhet të kundërviheni shumë ajeteve të Kuranit. Jemaati muslimane Ahmedia nuk e bën këtë. Jemaati muslimane Ahmedia beson se profecia e ri riardhjes së Hazrat Isait Nuk do të thot se do të vinte i njëjti person fizikisht, por Kurani, pra atë Kurani e shpalli të vdekur, por do të thot se ashtu siç hebrejt në një situatë të caktuar atyre u erdhi Mesihu, kur ata ishin të përçar, në të njëjtën mënyrë muslimanëve në të njëjtin situat do të vinte Mesuhi i tyre dhe pikërisht për shkak të ngjashmërisë ai do të quhet Isa dhe profeti sallallahu alejhi wasallam nuk e dha profecinë vetëm për riardhjen e Isait alayhi salatu wasalam. Ka thënë edhe më tej. Ai tha në mënyrë të përsëritur që edhe muslimanët do të ngjasojnë me hebrejt. Tani a mund të mendojë ndonjë musliman që me çë profeti tha se muslimanët do të ngjasojnë me hebrejt, muslimanët do të, të fillojnë të shkojnë nëpër sinagoga e jonë në xhami? Jo, gjithku që kupton simbolikën Pra, do të jetë ngjashmëria edhe e njerëzve, edhe e atij që do të vinte. Themelusi i jemaatit musliman Ahmedia, Hazrat Mirza Ghulam Ahmed Alayhis salam, i ka sqaruar të gjitha këto pyetje në dritën e Kuranit dhe në dritën e fjalëve të profetit. Ai ka deklaruar se Zoti atë e ka zgjedhur në kohën e duhur si shërbëtor të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe të Kuranit të shenjtë dhe atë e ka dërguar si mesitë premtuar dhe imam Mehdi dhe ishte pikrisht kjo kohë, koha e ardhjes së tij. Kurse një pjesë e muslimanëve të tjerë po presin të shfaqet së pari një dëgjall në formën e një superbishe, që do të ketë gjitha cilësitë e Zotit, por që do të veprojë anti-Zot. Kurse ne besojmë se të gjitha këto shenja janë përmbushur, por jo në formën siç ndodh në përpralla, siç mendojnë disa muslimanë ose siç tregojnë hoxhallarët, por në një mënyrë tjetër. Përveç të tjerash, themelusi i xhamatit musliman Ahmedia tha që tani e tutje nuk ka më xihad me armë, dhe se xihadi me armë që bëri profeti sallallahu alaihi wasallam dhe muslimanat e parë ka qenë për shkak se ata ishin përsekutuar dhe përndjekur dhe se kundërshtarët donin ta asgjësonin Islamin fare nga faqja e Zeut. Sot ne gëzojmë lirin fetare. Sot kemi nevojë të bëjmë xihad me veten tonë. Kemi nevojë të bëjmë xihad përmes Kuranit të Shenjtë, me argumente. Këtë e bori Hazret Mesiu për mëtu e lejë sëratu sëlam. A gjithashtu u bori thirje para 130 vitesh gjithë muslimanve. Kushtdo që do të bëjë gjihad me armë pas kësa e thirje, do të pësoj vitëm disfat. Historia është dëshmitare, që gjatë, gjatë një shekulli që ka kaluar, pikrisht këmbëngulja në gjihadin me armë, i ka asil dëmin e madhë uh, umetit të islamit. Hazret Mirza Ghulam Ahmedi, a.s. ka lën një komentim të thell, plot urtësie të Kuranit urti plot. Dhe në përmjet kësaj metode, a i bëri gjihad përmes argumenteve. A i të pozitën e lartë të profetit Mëmës Sallallahu Aleyhi Vesellam. Që duke ndjekur atë, një njëri bëhet shërbëtori i, i Allahu të Një njëri e, vjen, uh, u, u dhëzohet nga Zotë i madhërishëm. Pas e, e si pas uh, së Kuranit dhe të profetit sër Allah a.s. Al pas i ndëroj jetë të i gjematit, në gjematin ton filloi sistemi i kalifatit. Sot, uh, uh udheqësi i gjematit është kalifi i pesë, Hazret Mirza Masur Ahmedi. Hoxha uh, përmendi për gjamin dhe për kurikulat shkollore. Ju vete shikoni se sa e vështir është të ndërtosh një gjamin në Europë, qoftë për shkak të shpenzimeve, qoftë për shkak të ideve të gabuara që ka krijuar shoqëria për Fenin Islami. Xhamati Musliman Ahmedia prej më shumë se 100 vitesh predikon paqen në emër të Islamit, në emër të Profetit Muhammed Sallallahu Alajh Wasallam. Kalifi i xhamatit ka shpjeguar ajetet e Kuranit në Parlamentin Evropian, në Senatin e Amerikës, në Parlamentin Britanik, në Parlamentin e Holandës dhe në një sër kuvendesh dhe arena shndërkombëtare, dhe antarët e xhamatit nën në udhëheqjen e bekuar të këtij kalifati, në mënyrë të bashkuar punojnë për islamin. Në mënyrë të bashkuar shpenzojnë në rrugën e Zotit. Në mënyrë të bashkuar ndërtojnë xhami dhe flasin në emër të islamit. Kjo është arsyeja që ky xhamat i vogël me bekimin e Zotit sjell rezultate. Kurse hoxha ju ngatron vetëm me konspiracione. Ësht kohë, është koha të logjikoni. Mos i besoni kaq verbërisht hoxhës. Lexoni vetë Kur'anin e shenjtë dhe lutuni vetë Zotit të Madhrishëm dhe aty kërkojini ndihmë. Allahu ju shpërbleft dhe ju ruajt. Në fund, ë uh, po ju sjell një pjesë të vogël nga hutbja e spremtës të kalifit të xhamatit, të mbajtur të premten e kaluar. Një koincidencë e bukur që ai foli për xhamit dhe nëse do të ndiqni gjithë hutben, do të kuptoni se çfarë sakrificash bëjnë anëtarët e xhamatit muslimana media ani kënd botës. Faleminderit për vëmendjen. Me që po flas për sakrificat në rrugën e Zotit për të përhapur mesazhin e Islamit, dua t'ju tregoj këtu që vetëm gjatë vitit të kaluar Allahu i madrishëm na mundsoi të ndërtojmë 187 xhami të reja. Përveç këtyre, 105 xhami janë në proces në ndërtimi. Po kështu, Gjatë vitit që lam pas, gjemati ka ngritur 120 shpi misioni, shumica e të cilave janë në Afrikë, dhe 25 shpi misioni janë në ndërtim. Gjithashtu aty ku ne nuk mund të ndërtojmë me njëherë në një shtëpi misioni për arsye të ndryshme, marim me qira, godina ose apartamente. Në shtetet afrikane kemi marim me qira 731 godina ose apartamente, për të përdorur si shtëpi misioni. Kurse në shtetet e Aziz, kemi marrë me qira 732 shtëpi misioni, pra po ju tregoj se kontributet e kësaj arke, pra të arkës së vakfë xedidit, përdoren në përgjithësi në Afrikë, fola për ndërtimin e xhamive, më lejoni të shtoj që edhe kjo punë nuk është kaq e lehtë përveç të tjera është në gjdo vend përbalemi me kundërshtimin e kundërshtarve. Me gjitha të, me bekimin e Allahut madrishëm, gjemati po i bënd të gjitha këto dhe tjura. Allahut madrishëm i ka bërë premtim këti gjemati si du të përparojë. Andaj, shohim ndim të veçan të zotit madrishëm.